ashtu, apo besoj një adikon edhe personalisht brenda? Personalisht e nxa vesh Besfortin, kam koleg Besfortin. Ata tjertë nuk është që i nxa shumë personalisht hitë se hitë, nuk e di ashtë në e njo. Është dhe një kolege tjetër aktore, kjo që pa temni. Gresa. Gresa, po. Më karo mu taku në herë tek tuk në për në i shfasis. Sa për duke të realje Gresa brenda? Nuk e nxa si karakter, po që e hezit që pe morrin nuk e di, i shkon mirë mës me harru me jetu ata pak jetën mrena, se nuk e di gjdo big për shkon të ubu ma dinamik, po që e dinamika po është e sfërcume. Edhe si e til, ajo tani për edhe nxarje pak ma jo të bukra për sy. Se ata mrena me nënë qenë të e kallë. Po për mu, për menimin tem edhe për shijet mija, nuk jenë të e kallë. Po nuk është e bukur për televizion.